Flamurtari ndes fuqishëm motorët për ndërtimin e skuadrës së Req do të përfaqësojë një nga klubet më historike. Kuqezint do të militojnë në kategorinë e parë sezonin e ri, por po ndërtojnë një skuadër konkurruese me qëllim rikthimin e shpejt në Superlig dhe puna filloi me rinovimet. Portieri Ariol Kaloshi ka rinovuar kontratën, ndërsa klubi e ka njoftuar lajmin nëpërmjet një postimi në rrjetet sociale. Kaloshi do të vazhdojë të jetë pjesë e skuadrës kuqezi edhe për sezonin e ri. Portieri ka firmosur kontratë të re 2 vjeçare me të drejtë rinovimi dhe për 1 vit, duke konfirmuar besimin e ndërsjellët mes lojtarit dhe klubit. Ndërkaq ka rinovuar kontratën edhe kapiteni Denis Pjeshka. Pjeshka ka firmosur një kontratë të re 2 vjeçare me klubin, me të drejtë rinovimi edhe për 1 vit tjetër, ndërsa klubi futbollit Flamurtari i uron suksese Denis Pjeshkës në vazhdimin e rrugëtimit të tij me fanellën kuqezi. Klubi po punon fuqishëm edhe në merkato. Megdi Çoba i bashkohet Flamurtarit. Sulmuesi Çoba, i cili do të jetë pjesë e skuadrës për sezonin e ri, është i ditëlindjes 9/3/2000 dhe gjatësi 1.82 metër. Ai luan si sulmues, është 26 vjeç dhe vjen për të përforcuar repartin ofensiv të skuadrës, duke sjellë cilësi, energji dhe ambicie për objektivat e Flamurtarit. Po ashtu, Flamurtarit i është bashkuar edhe Elsit Sala, 26 vjeçari i cili aktivizohet në rolin e mesfushorit, vjen nga Vllaznia, duke sjellë eksperiencën dhe cilësinë në repartin e mesfushës. Ai është i datëlindjes 9/5/2000 dhe i gjatë 1.80 metër. Flamurtari arriti akordin duke transferuar edhe mbrojtësin e majt Joni Nuria, i cili do të jetë pjesë e skuadrës kuqezi për sezonin e ri. Ai është i datëlindjes 29 nëntor 2001. Flamurtari zyrtarizon edhe 4 talente nga akademia. Klubi vazhdon të japë rëndësi zhvillimit të talenteve të rinj, duke promovuar në ekipin e parë 4 futbollistë të dalë nga akademia kuqezi, të cilët kanë firmosur kontrata afatgjata me klubin. Lojtarët janë Hizdion Sulejmani mbrojtës, Gazment Lajaj sulmues, Bjordi Doku mesfushor dhe Fioraldo Bejdollari portier. Të 4 lojtarët kanë firmosur kontrata 4 vjeçare, duke konfirmuar besimin e klubit e potenciali i tyre dhe projekti afatgjat me Akademinë e Flamurtarit. Ky promovim është dëshmi e punës së vazhdueshme të Akademisë së Flamurtarit dhe filozofisë së klubit për të ndërtuar të ardhmen mbi talentet vendase. Në orët e fundit, Flamurtarit i është bashkuar edhe Jakub Berisha. Ai është i ditëlindjes 20 shkurt 2000 dhe vjen nga Maqedonia e Veriut, luan si sulmues i Krahut të Majt. Në ditët në vijim, Flamurtari pritet të prezantojë edhe të tjerë lojtarë në këtë merkato të nxehtë vere.